Përkeqësohet gjendja e shëndetësore 66 vjeçarit Qani Redhi, që është një prej 9 grevizëve të urisë në zharrës të Fierit. Ai është dërguar në urgjencë në spitalin e Fierit për shkak të problemeve me frymarrjen. Pasi ka marrë ndihmën e mjekëve, ai është rikthyer në mjediset ku po zhvillohet greva e urisë. 9 grevizët kërkojnë verifikimet e dëmeve të shkaktuara nga lëkundit e tokës që vijnë sipas tyre, nga shpërthimet e kryera prej kompanisë Bankers Petroleum. Në të kundërt, nëse nuk kryhen verifikimet nga ekspertët, ata thonë se do të vazhdojnë grevën deri në vetëlim.